Në orët e hershme të mëngjesit, pjesëtarë të policisë së Kosovës shkuan para banesës dhe restorantit të Ridvan Muharremit i dyshuar për aferin e grurit dhe vajit. Policia dhe njësia veçantë të hetimeve bastisë ndërtesën ku banon dhe lokalin e cilin punonte. Krejt kjo bastisje ka nisur në ndyshimet për keqpërdorim të rezervave shtetërore në Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë. Pas 4 orësh, bastisja përfundoi e i dyshuari Ridvan Muharremi u arrestua. Avokati i tij Mahmut Halimi pas arrestimit tha se gjithçka do të sqarohet, ndonse shtoi se ende nuk ka dyshime për klientin e tij. Me siguri se është fjala për lajmet e publikuara rreth importit të sasisë së grunit edhe të vajit, gjithsesi zejtinit. Për ato do të japim sqarimet atje, provat janë. Derisa policia po vazhdon të bastisje në këtë lokacion, një bastisje tjetër po ndodhte në Ministrinë e Tregtisë. Për më shumë se 2 orë brenda kësaj ministrie qëndruan edhe hetuesit. Pas kësaj kuha ata dolën nga ndërtesa, ndërsa siguruan edhe sekuestruan prova materiale që do të përdoren për procedurë të më të qeshme hetimore. Nga kjo bastisje në ndyshimin për keqpërdorim të detyre zyrtare, u arrestuan 2 zyrtarë të lartë të kësaj ministrie, drejtori i Departamentit për Integrim Evropian dhe Koordinim të Politikave Irfan Lipovica dhe drejtori i Divizionit për Rezervat Shtetërore të Mallrave Hafiz Gara. Arrestimin e 3 personave për keqpërdorim të detyre zyrtare ka konfirmuar edhe Prokuroria Speciale. Në komunikat thuhet se me urdhër të Prokurorisë Speciale, Policia Kosovës, Njësia Veçantë e Hetimeve ka realizuar bastisje në lokacionit të ndryshme në Prishtinë, ku ka arrestuar 3 persona. Prokuroria Speciale njofton opinionin publik se 3 personat e arrestuar, R.M, H.G dhe I.L, dyshohen për veprat keqpërdorim i detyrës zyrtare dhe dhënje të ndihmës në kryerjen e veprës penale të keqpërdorimit të detyrës zyrtare. Si pas prokurorisë, me urdhër të prokurorit ata dërgojnë në mbajtje për 48 orë, si dhe brenda afateve ligjore kohore do të bëhet kërkesë për caktimin e paraburgimit.